Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ka vijuar me publikimin e videove shpjeguese mbi reformën në drejtësi dhe institucionet e reja që do dalin. Këtë herë ishte radha gjykatës kushtetuese. Në video mesazhin e saj, ambasada amerikane, duke risjell mënyrën se si zgjidheshin antarët e kësaj gjykate, nënvizon se në pjesën më të madhe të rasteve, antarët ishin rezultati kompromisit mes politikanëve dhe se presidenti dhe parlamenti nuk ishin të përqendruar te kualifikimi i personit. E duke ardhur tek reforma në drejtësi, selia diplomatike amerikane në video mesazhin e saj sqaron të gjithë procedurën se si do zgjidhen antarët e rinj, duke i dhënë fund kompromiseve politike. Presidenti, kuvendi dhe gjykata e lartë janë të detyruara të zgjedhin si antar vetëm njërin nga lista me 3 emra, e cila do t'i paraqitet nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, institucioni i cili kontrollon kualifikimet e kandidatëve, duke i dhënë fund në këtë mënyrë bllokimit të emërimeve. Por gjithashtu ky proces ndalon institucionet për të emëruar personat që ata duan. Nëse presidenti, kuvendi apo gjykata e lartë nuk zgjedhin asnjë nga lista e paraqitur nga KED, automatikisht përzgjidhet kandidati i renditur i pari. Ambasada amerikane sakson edhe një herë se sistemi i ri siguron që gjyqtarët e zgjedhur të jenë të kualifikuar, ndihmon për të parandaluar bëshllëqet për një kohë të gjatë, si dhe nuk lejon një person që të ketë më tepër pushtet në procesin përzgjedhës. E në fund, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës siguron se kjo do të jetë mënyra në të cilën Shqipëria së shpejti do të ketë një gjykatë kushtetuese me gjyqtar të kualifikuar, të paanshëm dhe apolitik.